Me hidhërim të thellë, njoftojmë mbarë komunitetin shqiptaro-amerikan se në datën 12 maj 2025, në moshën 89 vjeçare, pas një sëmundje të rëndë e të gjatë, ndërroi jetë Gjyste Pjetër Berishaj, bashkëshortja e të ndjerit Martin Nikola Berishaj dhe e bija e Pjetër Lek Nicaj, duke lënë në hidhërim të thellë, me zemër të thyme dhe pikëllim tetë fëmijët e saj, djemt, Eli, Toma, Pashku, Frani dhe Zefi dhe vajzat Maria, Prena e Dila, 27 nipa e mbesa, 8 stërnipa e stërmbesa, si dhe mbarë fiset Berisha dhe Nicaj. Funerali për të ndjerën Gjyste do të mbahet ditën e diel në datën 18 maj nga ora 2 në mesditë deri në orën 8 të mbrëmjes në Vasik Funeral Home në 49150 Schoenherr Drive, Shelby Township, Michigan 48315. Trupi i së ndjerës Gjyste do të përcillet për në vendlindje dhe do të pushojë në varrezat familjare në Malësi. Shpirti i saj u preft në paqe.